jemi të shvitatë një qeverisje që ka pëlluar vëtëm rënje ekonomike, duke mos majtur prepimet si qenë ato për pesfishimin e fondeve për zonat rurale, për përdorim e karburantëve në bujësi e përshkim me qmime të reduktuara, për përfundimin e skema ujitëse e kulluse brende një mandatit në mërmjet një investimi 160 milion dolarës. Në këto kushte të një kolapsi ekonomik, jo vetëm në zonat rurale faktikisht, qeveria mundohet me çdo mjet të zgjatë si jetën e saj duke përdorur kështu skandale që pasojnë njëri tjetrin. Duhet të ndalim pak tek një nga skandalet e radhës, ku opinioni publik duhet të informohet mbi realitetin e përgjimeve. Jo për faktin që edhe emrim është përfolur si një nga të përgjuarit, sepse nuk më shqetëson kjo, por si kryetar një force politike opozitare, e si qytetari i këtij vendi natyrisht që shqetësohet. Sipas informacioneve që un kam marrë nga specialistë të fushës, mund të them që ligji ka përcaktime rigoroze dhe nuk lë shteg për hamendësime ku dhe kur mund të bëhen përgjime telefonike. Ka dy lloj përgjimesh që quhen prandaluese dhe procedurale. Në të dy rastet është i domosdoshëm miratimi institucional. Kërkesat për përgjim bëhen nga institucione si SHISH, Ministria e Brendshme, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Drejtësisë dhe ajo financave. Përgjimi prandalues kërkon miratimin e prokurorit përgjithshëm edhe për afatet dhe shërben si indicie nëse duhet kaluar në përgjimin procedural. Përgjimi procedural që shërben për të kaluar provën pas miratimit të prokurorisë duhet marrë me vendim gjykate. Afatet mund të përsëriten 2-3 apo më shumë herë dhe aq sa çmon prokurori dhe është nevojshëm për të kërkuar provën. Në çdo rast tjetër, kryerja e përgjimit është e paligjshme dhe shkelja rënd për qëllime të tjera të cilat janë të ndëshkueshme ligjërisht. Nuk ka emergjencë që policia duhet ta zgjidhë vetme. Për më tepër, emergjenca përfshin institucionet e prokurorisë, të SHISH-it, si dhe Këshillin e Sigurisë Kombëtare, të cilët duhet të vijnë në DNI. Edhe nëse policia e shtetit kërkoi të bëjë tranime me një pajisje përgjuese, ka një protokoll ku ligji parashikon qartësisht procedurën. Në këtë proces duhet të jetë një përfaqësues i akuzës në mënyrë që të shmanget në çdo rast keq përdorimi për qëllime të caktuara. Në rast të kundërt vihet në rrezik siguria kombëtare dhe kemi të bëjmë me shkenjën e ligjit. Pretendimet publike janë se është përgjuar deri edhe kreu i shtetit i cili është njëkohësisht dhe kreu i Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Një përgjim i tillë është i paligjshëm dhe vën në trysni e presion kundër shtatit politik dhe çdo subjekt tjetër që pret mbrojtje dhe jo sulmin e paligjshëm nga policia. Prandaj Partia Agrarambientaliste dënon këtë fakt dhe e denoncon dhe nëse vërtetohet një gjë e tillë kërkon që shkencësit e ligjit të vijnë para përgjegjësisë.